arresin në burgsit të liqëm. A mund të thoni cilat janë pretendimet të Resotës lidhur me shumën e parave të gjetur në automjetin e ti? Bëhet fjalë për një shumë të majme, avokasi e justifikon ai këtë? Është plotësisht e justifikuar shumë e parave të gjetur tek makina e Resotës. Ato janë parat të rrequra nga kesh nga banka Societe General, ku jati ti Lefter Sota ka bërë shqitjen e aksioneve të kësaj shoqërie, është fakti pa moshëm kjo, dhe parat janë të rrequr kesh, pas janë paguar të gjitha detyrimet tatimeve, ajo që quhet tatimin burim. Dhe kjo para kesh nuk është kryer asnjëherë. Plus që përfitimet që ne paraqitëm prova në gjykatë para gjykatës, flasim gjithmonë prova shkresore, fitimet kanë qenë shumë fishi i këtyre parave të gjetura. Pra flitet vetëm për para të lishme, vetëm për para të Lefter Sotës, të djatit të Resotës, dhe s'ka asnjë më dyshje dhe asnjë lidhje me një para tjetër. Sa u përket patentave të zotit Tahiri, a ka një shpjegim klienti juaj se si janë ndodhur makinën me cilën ai u thonte? Më mirë shpjegimet i ka prokuroria, të cilat nuk i paraqitin gjykatë, por i paraqitëm neve, meqense studiojmë dosjen gjyqësore kur e kishte paraqitur prokuroria për masën e sigurimit, ku vetë nga përgjimet që ka bërë prokuroria, pa ditur gjë fare këta, dele qartë në kanë vënë disa numra në përgjim, dele qartë që vetë ai shoferi ka pranuar që ka bërë një gabim shumë të madh, që i ka harruar ato patenta atje, ka bërë muhabet me shoferin e Resotës dhe vetë Resota nuk ka pas dini fare që kanë qenë ato patenta aty. Përkundrazi, këto janë zhurorë mbrapa, zhoni ato patenta në përgjimin që vetëm dizajnojnë ato patenta tek muata. Është gabim i filanit kur ka marrë makinën para një muaji që kemi qenë bashkë dhe i ka harruar atje. A ka klienti juaj njohje me ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri? Njohje ai ka me ish-ministrin, por kjo zoto sepse një ka njohje edhe me shoferin. Por kjo zoto që patenta ka lidhje me atë që mbron me Resotën. Prokuroria ka deklaruar sot në seancë që ka dyshime të forta që parat i përkasin ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. A keni një koment lidhur me këtë gjë, me këtë fakt? Prokuroria këtë fakt e dua dhe vetë ju gazetarët të sallë deklaroi, por nuk e mbështetin asnjë provë. Duhet thënë ajo që po them tek juve tani, që këto para janë plotësisht justifikuara dhe do ishte mirë që prokuroria të zaurojë dhe të bëhet më objektive, sepse prokuroria flet për shembull për një përgjim me një person që s'ka lidhje fare me bizetat që ka bërë Jati, na flas gjithmonë te Kurumi, që është një financier. Nuk ka lidhje financiere me bizetat që ka bërë Jati një ditë më para dhe bizedhat që janë bërë në atë moment kur ka bajtur Resota për të çuar parat atje. Pra janë një ndërthurje të bizedhave telefonike midis Jatis, midis Soresi, midis dy turqëve atje në të Korumit dhe njëri nga ata është bile aksioner të Korumit, e cila ne paraqitëm sot si prov nga ajo teksti i saj i po themun ekstratit të shoqërisë, paraqitëm si prov gjykat, pra bizedhat janë bërë midis tyre të katërtve. Nuk janë bërë me atë që thret prokuroria. Prokuroria ka shumë mirë verifikueshme. Bile duhet të ndaj fakt shumë domethënës që ore sota kur është ndaluar nga policia dhe kur është bërë kontrolli, po themi, i telefonit, policia nuk e hapte dot se që e i kodifikuar. Ajo ju keni rastin e tjerëve gazetarëve që policia dhe sotë prokuria se ka hapur dot telefonin. Ai më një herë ka qenë shumë i gatshëm, bjerë sot ja pun se ka mu kodin e telefonit tim dhe merë shikoni. Pra janë itinerarin avokat. Me itinerarin duhet të sqaroj një herë. Pra në këtë moment është e vërtet që aty ka deklaruar vetë që ky numër telefoni që kanë folur atje merë ja ku i keni këtu mëna, hapeni dhe sytim dhe e ka hapur. Këto nuk e bën prokuria këtu asnjëherë, se bën si provë në gjykatë, se ka pranë si gjykatë. Sepse po të merren ato bolate dhe të verifikojnë janë më shumë lehtësisht të verifikueshme. Bile do u them edhe një gjë tjetër, që Lefter Sota në komunikimin që kam në WhatsApp me të birin, që ne paraqitëm të fotografuar si provë, të themi të printuar si provë, del është qartë sekond pas sekondë, minutë pas minute që ai po vend atje. Bile është fakt shumë domethënës që ai u ka brenda Kurumit. Nëse ai u shmang për një patent që ishte pa leje drejtimi në atë moment, ai mund të ikë në 3-4 drejtime ndryshme. Pse vajti ishte te Kurumi. Pikërisht sepse ishin biseda të bërë që një ditë më para në vazhdimsi nga Jati ti nga vetoresi. Nëse te Kurumi të kanë hedhur poshtë faktin që do pranonin garantin. Ktu gaboni shumë rënd, ktu gabon dhe prokuroria që sot seanc paraqiti një emër që ka folur dhe është biseduar me të ose më saktë shpëtur si dëshmitar, një punonjës i Kurumit, që është financiar që nuk ka bërë asnjë bisedë me Lefter Sotën. Përkundrazi janë 3-4 punonjës të Kurumit që kanë numrat e telefonit, janë lehtësisht identifikueshme, mund të merren nga shoqëritë e telefonisëve dhe është e verifikueshme. Pra, ta kuptoj publiku, a ka një marrëveshje mes Lefter Sotën dhe Kurumit për të paraqitur këtë shumë parash si garanci? Ka një marrëveshje gojore midis Lefter Sotës, por duhet të thënë që edhe diçka tjetër, që ka disa kontrata dhe ka shumë kontrata që Lefter Sota ka pasur marrëdhënie transaksioni me Kurumin për mira e mira ton. Bile, që nga momenti ishte ndaluar ore Sota deri më sot po themun që janë bërë gati 700.000 euro pagesa për Kurumin. Pra marrëdhënia është e vazhdueshme, është vazhdimsi, ka disa vjet dhe vazhdon akoma. Pra tu nuk shfritet fare që ka ndonjë po themun një parregullsi në pagesa. Ktu Lefter Sota deri më sot, nga momenti që shkapur i biri e deri më sot ka
paguar mbi 700.000 euro kurumit, gjithmonë nëpërmjet bankës. Ato do ishin një garanci për gjithmonë për të kryer transaksione të mëvonshme. Pra lëshin aty bez transaksioni. Unë një pyetje të fundit. Prokuroria ka një pretendim se janë gjetur lekët në mënyrë të çrregullt, çka tregon se ka pasur veprime. Si qëndron e vërteta? Ju e keni parë dhe përgjigje verbale, por dhe provat janë të çrregullta, janë të rregullta në çantë, valixhen, pako. Kjo pyetje që më bëni ju, edhe që thot prokuroria plotson pikërisht atë pretendim tonin, që këto para kanë qenë në vite si kesh i familjes së Lepter Sotës, do janë të çrregullta sepse sikis marr njëri që ti bënte ato të rregullta, do ishin në mënyrë më të çrregullt. Bile prokuroria ngriti pretendim atyre që ka dhe një 15-50 eurëshe të falsifikuara, ashtu e një ngritin në salat e. Gjë që është një absurditet do të gjykoja unë, sepse në gjithat mori monedash dhe paratë mbledhura, po themi, në transakcione ndryshme që janë bërë, mund këtë moneda, 5 moneda, që s'ka njeri, do të thanë, djeni për to që janë, apo se janë falsifikuara. A më në thoni, avokat, së fundmi, se cilat janë akuzat që dyshohet ore sota konkretisht? Janë ato që kanë lidhje me policinë, që ju shmangë policisë atje, dhe i kanë futur një akuzë të rret pastrimi për drukët e vepë shënare, po kuptohet që është në fillimit dhe është pa aprovuar, sepse duke ditur burimin e këtyre parave, nuk mundet ketë pastrimi për drukët e dhe. A është lidhur dosje sota me dosjen mëm, dosjen Tahiri? Në dijenin tuaj si mbrojtës? Fakti që bjen të krimet e rënda sepse veprat për të cilat akuzohet ai nuk janë vepra që janë në kompetencën e krimet rënda, kompetencën lëndore që quhet krimet rënda. Fakti që duket kanë bërë një lidhje prokuroria, por thjesht është një lidhje imagjinare, tërësisht imagjinare.